Faleminderit shumë Arbresha, si që përmendet edhe ju pra jemi në Maqedoninë e Veriut dhe kam derën që të kem pranë vetës zëvendës kryeministrin e shtetit të Maqedonisë së Veriut, zotin Ardan Grubi, me cilin sigurisht do të komentojmë rezultatet e dhëna nga enti statistikave shtetërore këtu në Maqedoninë e Veriut sa i përket regjistrimit të popullatës. Zotin Grubi, fillimisht faleminderit për kohën e nderuar. Faleminderit juve, mirë se keni ardhur në Shkup, faleminderit shumë për interesin. Zonjë Grubi, del një rritje konsiderueshme, marë parasysh matjen e fundit të populatës në vitin 2002, ka një rritje të populatës shqiptare në regjistrimin e fundit. Si keni parë në fakt gjithë rezultatin që dha? Opinion në Kosovë, po opinionin bashkë shqiptare edhe në Shqipëri edhe në gjithë rajon, ne din që Maqedonia e Veriut që 20 vite nuk ka zbatuar regjistrimin e popullsisë, për arsye se ky operacion statistikor në këtë vend nuk është thjesht një operacion statistikor, por është edhe një me një rëndësie politike, sepse të drejtat e komuniteteve në Maqedoni varen nga numri të cilin ata janë të përfaqësuar në numrin e përgjithshëm të popullsisë. Për shembull, nëse jeni 20% më tepër, gjuha juaj është gjuhë zyrtare në vendin ku ju jetoni. Nëse jeni mbi 50% në komunë, flamur i kombëtar shqiptar, gjithashtu flamur zyrtar. Prandaj, ky operacion statistikor për ne si shqiptar ishte një rëndësie të jashtëzakonshme sepse përputhet gjithashtu edhe me përqindjet të cilat i përcakton marrëveshja e Ohrit në kushtetut. Kishim një përpjekje... Çka ndryshon konkretisht për t'ja shpjeguar qytetarëve të Kosovës? Sepse pra kushtetuta në bazë numrit të popullatës, përqindjes përcakton edhe drejtat e tyre. Absolutisht po. Drejta e gjuhës akordohet në qoftë se je 20%. Prandaj është gjuha shqipe gjuhë zyrtare në Maqedoninë e Veriut sepse shqiptarët janë mbi 20%. Po të ishin më pak se 20%, do ta kontestonte partneri Maqedonas në qeveri zyrtarizimin e gjuhës shqipe. Ja t'ju jap një shembull. Në qytetin e Shkupit, në vitin 2002, me regjistrimin e popullsisë kemi qenë 20.04. Do thotë vetëm për 0.4% gjuha shqipe është gjuhë zyrtare në qytetin e Shkupit. Dhe kishim ndrohen mos të bie ky numër, për arsye se është numër shumë i vogël në marginat e kufive të përcaktuara me ligj. Fatmirësisht, me regjistrimin e botuar sot, me rezultatet e botuara sot, shqiptarët në Shkup janë gati 23% dhe u te kalua ky rrezik i thjesht mohimit të drejtave të fituara të shqiptarëve, edhe pse kam bindjen e plotë se çfarë do të thotë se do të kishte qenë rezultati, askush nuk do të mund të ja cënonte të drejtat e shqiptarëve, po për narrativ politik gjithsesi se do ta shfrytëzonin. Do thotë ky regjistrim realizohet mbas 20 viteve, pas 10 viteve pas dështimit të tentativës së fundit për regjistrim të popullsisë. Zonë Grubi, paraqet një pasqyrë reale të përbërjes së popullatës në Maqedoninë e Veriut ky raport i fundit. Është proces i besueshëm, është proces kredibil, ka patur mbështetjen e plot të faktorëve ndërkombëtar, është zhvilluar në përputhje të plot me Eurostatin. Sot në shpalosjen e rezultateve ishte ambasada e Bashkimit Evropian, ambasada e Shtetit të Bashkuara të Amerikës, të gjithë ato të akredituara këtu në Maqedoninë e Veriut dhe i dhanë mbështetje edhe me komunikime publike procesit të regjistrimit ishte absolutisht transparent. Dhe ne kemi besim të plot në këto të dhëna. Gjithsesi se ka njerëz të cilët nuk janë regjistruar, siç do gjithandej në botë në proceset të cenzusit. Mesatarisht, sipas ekspertëve të Eurostatit, një 10% i popullatës nuk regjistrohet në procesin e regjistrimit nga motive të ndryshme. Si ishte margjini këto në këtë rast? 7%. 7% tonë, po. Zonjë Grubi, 132.000 më saktë. Po. Me sa di, pra, në këtë proces ka pasur edhe një lehtësi për shqiptarë që jetojnë jashtë vendit. Sa shfrytëzuar në fakt edhe Mërgata në mënyrë që ata të shfrytëzojnë këtë drejt për turizuar? Mërgata ka bërë një punë të jashtëzakonë për arsye se ne miratuam një listë të veçantë ndryshe nga ligjet për regjistrim në shtete tjera, për arsye se në numrin e përgjithshëm të popullsisë e përfshim edhe Mërgatën, edhe qytetarët rezidentë të cilët jetojnë në Maqedoninë e Veriut. Dhe për ta regjistruar diasporën tonë, mërgatën tonë, vendosim një aplikacion online në përmjet të cilit ata regjistronin vetën dhe familjet e tyre, por edhe pronat e tyre, dhe ka arrit numrit tek 260.000 të regjistruar në mërgat, nga të cilit gati se 67% janë shqiptarë, kryesisht në vendet e Europës, në Zvicër, në Gjermani, në Itali dhe në vendet e Skandinavisë. Kemi numra pak më të dobët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për arsye se fushata nuk depërtoi deri atje, por edhe për një arsye tjetër që procesi i filluar në prill për regjistrimin e diasporës
u ndërprer për arsye politike nga kërkesat e opozitës për ta shtyrë regjistrimin në muajin shtator dhe kjo paksi e ngadarsoi interesin e Mërgatës për të regjistruar dhe vlerësojmë që akoma ka qytetarë në Mërgatë të cilat nuk janë regjistruar ashtu siç ka dhe qytetarë rezidentë të cilët nuk janë regjistruar. Në grupin nëse do të tejkaloshin këto bariera, cili mendoni që do të ishte një përqindje reale e përfaqësimit qytetar në shtetin e Maqedonisë? Po unë besoj që mbi 30% në qoftë se do ishin regjistruar të gjithë qytetarët dhe vlerësoj që ky numër korrespondon edhe me nxënësit e regjistruar në shkollat fillore, me nxënësit e regjistruar në shkollat e mesme dhe i shohim trendet e rritjeve të përfaqësimit të shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut. Por çfarë është më me rëndësi nga gjithë ky operacion është që numrat janë kredibil, procesi është kredibil, njihet nga Brukseli, njihet nga Washingtoni dhe nuk ka asnjë nevojë për drojtë tek shqiptarët, sepse kishte propagandë shumë të madhe në veçantë nga Partitë Nacionaliste Maqedonase që shqiptarët asesi nuk janë mbi 20%, po përqindja e tyre është midis 12 dhe 13%, maksimumi 15%. Regjistrimi i sotëm i demantoi gjithë ato dhe shqiptarët kanë rritje. Kanë qenë 25.17% në regjistrimin e vitit 2002, sot janë 29.52% të popullatës përgjithshme. Në grupin korrigjoni nëse jam gabim, lutem flitet edhe për numrin e emigrimit. Dhe që shifrat në fakt të shqiptarët janë goxha të larta, 64% diku dhe sa të maqedonasit kjo përqindje duket relativisht më ulë, diku 20%. Po flisnim për qytetarët e regjistruar atë që thashtë në diasporë, në Mërgatë, do të thotë. Nga ato 260.000, 67% janë shqiptarë të regjistruar. Por Mërgata e shqiptarëve të Maqedonisë është nga Mërgatat e para. Do të thotë për para asaj të Kosovës, për para asaj të Shqipërisë, dhe janë banor të Shtetit Bashkuar të Amerikës, dhe vendet e Europës tashmë 40-50 vite, nuk është trend i hershëm. Dhe krahasoni rezultatet e regjistrimit të vitit 2002 me regjistrimin e vitit 2022 dhe do shikni që në fakt pretendimet në veçantë të opozitës për një egzod masiv të popullatës janë jo të qëndrueshme. Në qoftë se shqiptarët rezident kanë qenë 506.000 apo 509.000 në regjistrimin e vitit 2002, sot janë 470.000, që do të thotë po flasim për numra shumë të vegjël të migrimit në perëndim nga ana jo vetëm e shqiptarëve, por edhe të tjerë. Është fenomen ballkanik dhe është e natyrshme që njerëzit kërkojnë mundësi të tjera, kërkojnë cilësi më të mirë të jetës dhe mund të lëvizin dhe të kthehen gjithashtu njëkohësisht. Zonë grupi e pash nga reagimet këtu, qoftë edhe të opozitës, edhe opozitës shqiptare, kur flitet për ata që kanë shtetësi bullgare. Do thotë ka një shifër që pretendohet të jenë rreth 100.000 që kanë këtë në shtetësi, derisa në regjistrime në fundi del që dikun 3.000 është numri i qytetarëve bullgarë që jetojnë në Maqedoninë e Veriut. Sa në fakt është, cilë është shpjegimi për këtë situatë? Po ato në shtetësi janë në shtetësi ekonomike, nuk janë në shtetësi etnike, të përkasis etnike, të ndjenjes, do të qendurit bullgarë. Qytetarët kanë marrë në shtetësi bullgare për të patur mundësinë për të udhëtuar para liberalizimit vizave për ne, në Bashkimin Evropian, për të regjistruar biznese, për të bërë punë si qytetar i Bashkimit Evropian, apo edhe për të blerë vetura të cilat ishin më lirë dhe kishin mundësinë që ti ngasin edhe këto në Maqedoninë e Veriut. Dëshmia më e mirë për këtë çështje është edhe regjistrimi, se këto në shtetësi janë në shtetësi ekonomike. Ju keni parë qytetarë të Shqipërisë që janë regjistruar gjithashtu si kanë marrë në fakt në shtetësi bullgare për të pajisur me një pasaportë të një vendi të Bashkimit Evropian. Numrat janë real, numrat nuk kontestohen nga askush, gjithsesi se edhe etnia bullgare ju e dini që ne kemi një kontest me fshiun ton i cili po bllokon antarësimin ton në Bashkimin Evropian, nuk do të jenë përcaktuese për përfshirjen e komunitetit bullgar në kushtetutën e Republikës së Maqedonisë së Veriut si një nga komunitetet ekzistuese në këtë vend. Zonë grupi, duhet të ndalem tek një aspekti politik. Si mund të përkthehet kjo përqindje shqiptarëve ndoshta në pozicionin që do të ketë shqiptarët sa i përket aspektit të shtetudhëheqjes, pra të institucioneve kryesore të vendit. Dihet pra që tash kemi një përbërësi kemi politike, po si mund përkthehet ky rritje e numrit të shqiptarëve edhe në bazë të tyre regjistrimeve në aspektin e fuqisë tyre që të kenë institucion. Këto numra të publikuara sot vetëm se konfirmuan atë se çfarë kemi bërë deri më sot. Këtu shqiptarët e kanë shqipën zyrtare, gjua shqipër zyrtare. Flamuri kombëtar është flamur zyrtar në Maqedoninë e Veriut. Shqiptarët kanë tre universitete në gjuhën shqipe.
kanë bi 21% të përfaqësim në administratë, drejtojnë parlamentin, unë jam zëvendës kryeministër i parë i qeverisë, drejtojnë Ministrinë e Punëve të Jashtme, Ministrinë e Financave, kanë drejtuar Ministrinë e Mbrojtjes, Ministrinë e Punëve të Brendshme, Avokatin e Shtetit, Avokatin e Popullit, Gjykatën Kushtetuese, Gjykatën Supreme, Gjykatën Administrative, tash do të harrojnë ndonjë, Kryetarin e Federatës së Futbollit, është gjithashtu shqiptar, janë të përfaqësuar shqiptarët në mënyrën më të denjë të mundshme këtu në Republikën e Maqedonisë së Veriut dhe këto numra vijnë në konfirmim të pushtetit të cilin shqiptarët e ushtrojnë në Maqedoninë e Veriut dhe mohojnë të gjitha pretendimet në veçanti të opozitës maqedonase se shqiptarët janë shumë më pak se 20% dhe nuk duhet ta kenë as gjuhën zyrtare, as të drejtat apo edhe pozitat të cilat i kanë. Pra kjo kartë do të shfrytëzohet. Absolutisht po, absolutisht po. Do të thotë të drejtat si tash janë në përputhje me numrat e regjistrimit tu në Maqedoninë e Veriut sepse ashtu e përcakton kushtetuta. Ja le themi në punësimet, sepse te ne punësimet bëhen me çers në administratë. Në qofë se ka 100 vende pune, deri dje, 25 i kanë takuar shqiptarve, 65 maqedonasve, turqve, romve dhe këshu me radhë. Tash, me këtë numër do të rritët, gjithsesisës do të jetë 30% të shqiptarve edhe të tjerve, më pak të maqedonasve, sepse janë dalë 54.21%. Do të do përfitojnë shumë më shumë edhe në ndarjen e mjeteve, do të në politikat ekonomike, sociale, zhvillimore, sepse jetojnë në komunitete më të dendura, dhe normal që mjetet buxhetore do duhet të dedikohen aty ku ka njerëz, jo ku ka tokë. Dhe Lubi, si po interpretohet kjo gjë nga Maqedonisë e Veriut? Si po partnerët tan, do thotë Progresivia, Lidhja Socialdemokrate i pranoi rezultatet me shumë sportivitet sepse vërtet janë reflektim i situatës në teren, ndërsa opozita maqedonase e i konteston ato. Shofë që edhe opozita shqiptare janë ba nison pa nevoj për arsye se shifët që numrat janë të tila dhe nuk ka se si të mshefësh të dhëna statistikore, se si të mashtrosë, s'kemi asni nevoj si shqiptarë që të hedhim dyshime mbi procesin e regjistrimit popullsisë. Unë uroj që të gjithë të pranojnë dhe të punojmë që t'i realizojmë ato drejtat të cilat ne mundëson kjo regjistrim. Dhe në grupe me qenë se kemi këtë intervjus, do është shfrytëzoj rastin, flasim edhe shkurtimisht për raportet Kosovë-Maqedonia e Veriut. Vitin e kaluar unë shkrua diku 11 marrëveshje, përfshirë edhe rrugën Prizren-Titov. Si në fakt po vazhdojmë implementimin këtyre marrëveshjeve? Qoftë nga ana e qeverisë Kosovës, por edhe ju si... Kisha në vizit zëvendës kryeministrën dhe ministrën e jashtme Gërvalla javën e kaluar dhe diskutuam mbi progresin e 11 marrëveshjeve bilaterale të nënshkruara në mbledhjen e parë ndërqeveritare që kishte qeveria e Kosovës me qeverinë e Maqedonisë së Veriut dhe u dakorduam që në fund të majit apo në fillim të qershorit të mbajmë mbledhjen e dytë në Prishtinë në mënyrë që të shohim ku kemi ngjecur, ku kemi avancuar dhe çfarë nevojitet bëhet. Sa i përket rrugës Tetov-Prizren, ne në mbledhjen e fundit të qeverisë kaluam propozimin e ndërmarrjes së rrugës Maqedonisë për përgatitjen e projektit. Është përcaktuar traseja e kalimit të rrugës nga Prizreni në Tetov me 1 kilometër prej 6.4 me një gjatësi më falni prej 6.4 kilometrash dhe janë përcaktuar dhe detajet se ku qëndroj kufiri, se ku të përputhen të dyja rrugën nga ana Kosovës dhe nga ana Maqedonisë dhe në dakordësi midis dy qeverive tona jemi dakorduar që ndërmarrja jonë e rrugëve ta bëm projektimin ndërsa të paguhet bashkarisht edhe nga Prishtina edhe nga Shkupi. Projekte tjera të cilat janë interes me Kosovën është rruga Shkublaz e cila po ashtu para jo në mbledhjen e fundit, po të asaj para asaj, miratuam projektin për ndërtimin e autostradës prej kufirit në Blaz deri tek Sharkorja e Shkupit nga 10 kilometrat në vim, sepse 2 kilometrat e parë po ndërtohen, ju keni ardha ndej dhe keni pasur që po bëhet punë, dhe vlerësoj që në qovë se në qërshor, jo në qovë se po në qërshor do në shkruajmë kredin me Bankën Evropiane për ndërtim dhe zhvillim, dhe më pastaj diku në muajin gusht do e shpallim thirrjen që në muajin shtator apo tetor të fillojmë me ndërtimin edhe të asaj autostrade. Nikosisht po ndërtojmë edhe jemi në proces të finalizimit të projektit të korridorit 8, kemi nënshkruar një memorandum me Bechtelenka, po shpresojmë që punimet i fillojmë në muajin gusht në ndërtimin e asaj autostrade. Synimi jonë është që nga Blaca me Kosovën deri në Çaftan me Shqipërinë ta lidhim me autostradë. Zonjë grupi, në kuadrë të këtyre bashkëpunimeve, por edhe për te saj, për ekonomike dhe lëvizjes,
qytetarëve, vitin e kaluar ishim dëshmitar të një pritje që i bëri kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, ish kryeministri Zoran Zaev dhe atij të Serbisë e përket Open Balkan dhe në këtë pikë dim pozicionin e Kosovës. Pra, ka ndryshuar diçka sa i përket pozicionit rreth Open Balkan në qeverinë me kryeministrin e ri? Në fakt, kryeministri i ri vazhdon të mbështet Open Balkan dhe kishim planifikuar që ta mbajmë takimin në fund të shkurtit të në Shkup, si qeveri me iniciativë të ti, po për arsye të zhvillimeve në Ukrainë u shtyhet diku për në muajin maj, ndërsa sa i përket iniciativave që rjedhin nga Open Balkan, që janë për tregti të lirë, që janë për çarkullim të lirë të njerëzve dhe të mallrave, njohje të certifikatave të institucioneve nga vendet tona, gjithsesi se janë të mirëpritura, ndërsa sa i përket aspektit politik, Kosova me do e mos tjetë pjesë e pandarë çdo iniciative rajonale, kontinentale, globale. Do të pa Kosovën nuk bëhet punë në rajonin e Ballkanit Perëndimor të Evropës Juglindore. Por ju kuptuar drejt zoti grupi, ju personalisht konsideroni që në këtë strukturë që ka Open Balkan, Kosova ka një pozicion të mirë me qenë se është tërhequr, apo duhet të insistohet edhe me vende tjera që të ketë ndoshta një lloj ristrukturimi të kësaj? Unë vlerësoj që Kosova, jo konkretisht për Open Balkan, por për çdo forum rajonal, ndërkombëtar, do duhet të jetë pjesë, do duhet di që nuk është vetëm. Jemi këtu dhe ne, është këtu dhe Shqipëria, dhe në asnjë forum rajonal nuk duhet të ndjehet e anashkaluar apo e lënë anash. Dhe nuk duhet lejon që asnjë vendim për rajonin të sillet pa pjesëmarrjen e Kosovës. Unë vlerësoj që edhe në forumet ku nuk ndjehemi mirë për të marrë pjesë, do të duhet marrim pjesë për arsye se jemi politikanë të cilët kemi marrë përgjegjësi dhe duhet që ta themi atë me cilën nuk pajtohemi pikrisht aty në tavolinë të diskutimeve ku diskutohet ky bashkëpunim rajonal. Ne i ofruam Republikës së Kosovës që e të gjitha marrëveshjet e Open Balkan, do të thotë për ndihmës trilaterale me shteteve të nënshkruese, ti bëjmë në formë bilaterale me Kosovën dhe janë marrëveshje të cilat nuk kontestohen as nga autoritetet e Kosovës, as nga askush tjetër. Këtu kontestohet elementi politik i formacionit të Open Balkan dhe synimeve politike të Serbisë nëpërmjet të këtij forumi. Është e gabuar çështja e institucioneve të Kosovës në grupin ka shiksaj, pra ky elementi politik që po e bën të distancohet. Nuk mund të ndërhyjë në punët e mbrojtjes të Kosovës. Sistemi janë të mirë apo të këqija, sepse ndërton politika autonome, sovrane, në përputhje me programin e tyre. Unë vlerësoj që Kosova duhet ta thotë mendimin e vetë, qëndrimin e vetë në çdo forum, rajonal, ndërkombëtar, ku do që t'i jepet mundësia dhe të mos ketë asnjë dyshim që ka partneritet në veçantë tek ne në Shkup, por edhe në Shqipëri. Zonë grupit, falenderoj shumë për punën. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit. Atëherë Arvesha, pra ishte kjo një intervistë e shkurtër me zëvendës kryeministrin e Maqedonisë së Veriut, Artan Grubi, si në dha shumë detaje dhe qëndrimin institucional sa i përket mënyrës se si është pritur pra gjithë rezultati i regjistrimit popullatës, i bërë ky pra pas një kohë të gjatë, pas i fundit rezultoi pra në vitin 2002. Faleminderit për këtë linje, po e kalojnë linje në studio, sigurisht me informacion tjera dhe mësafir të ftuar. Po vullnet, faleminderit shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe informacion.